Skuadra e Veleçikut prej 3 javësh ka filluar fazën përgatitore për kampionatin kombëtar të kategorisë së dytë. Stërvitja ka vijuar normalisht, ndërsa duket se kyre part tashmë ka marrë përforcime, ku është rikthyer kapiteni Besar Çokaj dhe sulmuesi Denis Çokaj. Gjithashtu pjesë e këtij ekipi janë bërë edhe futbollistë të rinj të Akademisë Vllaznia. Trajneri i Veleçikut Besnik Duli shprehet se ngarkesat vijnë në rritje, por po punohet për të bërë një paraqitje të mirë në këtë kampionat. Kena fillu përgatitjet për sezonin e ri 2016-2017. Në rallin e parë ne kena mbledh një grup lojtarësh të ri dhe po vazhdojmë fazën seleksionuese. Gjithashtu, edhe etapën e parë të kondicionit fizik për mbarvajtjen e kampionatit dhe të kalojmë te etapa e dytë, etapa e përgjithshme, dhe rritjen e cilësive fizike të gjithë lojtarëve që mendojmë që do të jenë baza për vazhdimsinë e kampionatit. Kampionati i kombëtar i kategorisë së dytë ishte planifikuar për të nisur në datën 18 shtator, por Federata Shqiptare e Futbollit e shtyu për shkak se një pjesë e klubeve nuk kanë shlyer detyrimet financiare apo nuk kanë plotësuar kriteret e licencimit.